në 14 shkurt të këtij viti votueset dhe votuesit e Republikës së Kosovës me vullnetin e tyre të shprehur me votë të lirë, pozitë dhe opozitë na kanë ngarkuar me përgjegjësi të shumta që me pjekuri politike të krijojmë hapësirë të përshtatshme që të gjithë qytetarët dhe qytetarët mbrenda e jashtë institucioneve të angazhohen me përkushtim të madh për ta bërë Kosovën shtet që ofron punësim, stabilitet, zhvillim, përparim, qetësi, mirëqenie ekonomike, paqe të qëndrueshme dhe marrëdhënie të shëndosha në të gjitha fushat me fqinjet dhe me popujt e rajonit të botës. Qytetarët dhe qytetarët e Republikës së Kosovës me shprehjen e vullnetit demokratik përmes votës e lirë nga të gjithë ne, pozitë e opozitë, kërkojnë dhe na obligojnë të ruajmë vlerat e lirisë, të demokracisë dhe të forcojmë marrëdhëniet me aleatët tanë tradicional, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Shtetet e Evropës dhe me shtetet e tjera të botës që ne kanë mbështetur në ditët më të vështira dhe që po na mbështetin për të integruar në Bashkimin Evropian, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, në NATO dhe në të gjitha organizatat e tjera politike, ekonomike e kulturore ndërkombëtare. Faleminderit për vëmendjen, sukseset për bashkëta. Të nderuara deputete, të nderuar deputet, Kryesia e Kuvendit e Legjislaturës së Shtatë në mbledhjen e përbashkët me kryetarët e partive politike që kanë fituar vende në Kuvend, të mbajtur më 16 mars 2021, ka bërë përgatitjet për mbajtjen e seancës konstitutive të legislaturës së 8 të Kuvendit, të thirrur nga ushtruesja e detyrës së presidentit të Republikës së Kosovës, shkëlqësia e saj zonja Vjosa Osmani Sadriu, si dhe ka propozuar rendin e ditës me 3 pika. 1. Formimi i komisionit të përkohshëm për verifikimin e kuorumit dhe të mandateve të deputetëve. 2. Dhënia e betimit të deputetëve dhe 3. Zgjedhja e kryetarit të Kuvendit dhe nënkryetarëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës, që është shpërndar deputetëve së bashku me materialet. Të nderuara deputete, të nderuar deputet, ju njoftoj se deri në zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit dhe të nënkryetarëve të Kuvendit nuk do të zhvillohet debat në këtë seancë. Procedojmë me pikën e rendit të parë të ditës. Formimi i komisionit të përkohshëm për verifikimin e kuorumit dhe të mandateve të deputetëve. Ju njoftoj se në bazë të nenit 9, paragrafi 3 të rregullores së Kuvendit, partitë politike të përfaqësuara në Kuvend e caktojnë nga një deputet në komisionin e përkohshëm për verifikimin e kuorumit dhe të mandateve. Ky komision duhet ta shqyrtojë dokumentacionin përkatës të zgjedhjeve të mbajtura me 14 shkurt 2021 për certifikimin e rezultateve të zgjedhjeve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kuvendit t'ia paraqesë raportin për vlefshmërinë e mandateve të deputetëve të Kuvendit, si dhe verifikon kuorumin në seancën konstituive të legislaturës së 8 të Kuvendit të Republikës Kosovës. Kryesues i komisionit do të jetë nga subjekti politik lëvizjeve të vendosje me numrin më të madh të deputetëve. Ftoj përfaqësuesin e lëvizjes vetëvendosje që ta propozoj një deputet për kryesues të komisionit.